Që Klaudio ka të përdor ty. Të dytit e fundit, do me thonë, sjelljet e tua, jënë konë një. Amo, që unë ty të besoj 100%, jo. Heke, bro, heke. Bro, loja e ka nisë me ndru. Unë japi nuk pesë kom nejt more. për shembull me Klodin që kom pas nevojë mu ngrit për me bo loj, I don't need anyone. E bëj lojën vetën qysh e kom bo me 20 që ju hisha në mes. Sani që e du ma shumë të të vetja është që nuk surprizona, bro. Prej kur kuj. Qashtu? Po, Qashtu? një It's good to be like this. Një energji ndryshe e kom vrejt. Qërë, unë e Klodin e kuptoj shumë, po nuk e njoh. Për shembull, kush është Klodi, çka bën, nëse jena për shembull shoqënie and everything, nëse unë ty të shoh që tu nda, bro, nuk muna me të lënë vetëm me vazhdu, kam qejf marrë me të vet, çka ke punë, qysh je, a muna me të Shkojmë ndihmu çfarë, nëse- shkojmë çfarë. Ruju, ki kujdes, se unë e di që ti je jo edhe nuk je edhe shumë dallim ti me Londin jashtë. Po, no. Për të mirë, për thëmë. E kuptoj, e kuptoj, Ruju pasha Zotin. se mundën me ta keq përdor gjinja që ta, po në fund fundit është në favor tonin. Se sa edhe të shihen. Për çka ka thonë vëlla? Njëjtin san që Klaudio ka të përdor ty. Edhe nëse ta them, mos u qel shumë. Se di pak qëto rrethanat e fundit, kuptohemi, kem një raport tepër nice, një shoqëni dhe që tash e kena pas tepër të pastër, krejt amo thjesht tana edhe sot në mëngjes reagimin që e pate, edhe pse u qartësum në raport me Elin apo den, që te kish. Unë tash ta shpjegova, bro. Po dhe po, edhe pse u qartësum. Për shembull një Klod, që e njo, se kish pas nashta qatë reagim hiq. Se e kish di që nuk kum pas adin intention. Unë e mendoj që ty të rrjedhi ai mendim, exactly, sepse ndoshta dy ditët e fundit je kanë tu akumulu informacione për me kuptu a ka ndryshu diçka. Unë besoj që ka ndiku pak mendimet që i ke pas dy ditët e fundit edhe ti. Që të dytit e fundit, do me thonë, sjelljet e tua, jënë konë një, like nashta si një tentim për No. distancë indirekte. I don't know how I. Exactly. Unë shumë mirë e di që e ke perceptu këtë gjë, thjesht s'kam dash me ta prezantu unë pyetjen. Pa kanë Pa ki dash me më testu, pra, çka? No. Po, Amo, që unë ty të besoj 100%, jo. Of course, that. As ti mu. No, Nuk është fakt, se I na don't jena trust me një anyone. lojë. Amo besom, nuk është diçka që unë e po mendoj, prit se Londrimi është të ma fut mu. Jo, this is yours. Ta japi këta. You want it? Heke. Heke, bro, heke. I don't care, I don't, it's yours. I don't care, okay. Po, I don't care if you want to take it, it's yours. No, and then it's my reaction. So now you're not getting the joke, but you're having a reaction. Now I have to think about it. Thank you. Për çka? Për që? Ah, okay. So, bo zor m'jap ditë sotit torin dikuj se you don't know for what you're like agreeing. Apo den. You know what you're agreeing for.